Sebastian. Dhe më thënë, një kandidaturë shumë e mirë besoj, edhe që besoj do tjetë zyrtarisht. Ka gjitha gjasat që tjetë zyrtarisht kandidatja e demokratve. Është, ka marrë për krajën e 50 guvernatorve, por ajo që duhet parë dhe çfarë shkruajnë mediat ndryshëm, por shumë po të marrë është këto media që janë në kratë të djathtë, por dhe analizat e disa medieve që e njohin establishmentin demokrat, tashmë po flasin për një luftë të brendshme brenda demokratëve. Pra Harris duket sikur në sipërfaqe i ka bashkuar demokratët, pra iku Bideni, u vu kundër tij Nancy Pelosi dhe u vu kundër tij Barack Obama, por në krahun tjetër kemi si ai magjistari që nxjerr nga xhepi emrin e Kamala Harris dhe e zyrtarizon vetë Joe Bidenin në letrën e tij të dorëheqjes. Pra siç duket edhe në qoftë se ajo vështirësia që të pranohej nga Barack Obama apo nga Nancy Pelosi me njëherë një kandidaturë e Harrisit për t'i bashkuar të gjithë demokratët, nuk ishte eksisoj. U vonuam DC në përqafimin e kësaj kandidature. Ishte familia Clinton që reagoj me njëherë dhe ishën dhe zyrtarë të tjerë të lartë të partisë demokratike. Nancy Pelosi, si që tipson dhe Wall Street që e quaj të pju më herët, një nga mastermind, një nga mundit më të mpreta të demokratëve, pra kjani i saj si një nga më të fuqishmit, është ajo që solli dorëheqjen e Joe Bidenit, kur u bashkua me Obamën, por si që duket, si që shkruajnë medje të brënda kampit demokrat, nuk ishte e favorizuar Kamala Harris. Pra, atë që arriti Donald Trumpi, që t'i unifikonte të gjithë republikanët rrotull ti, Kamala Harris duhet parë nëse do t'i përbashkoj të gjithë demokratët rrotull saj. Pra, nëse të kuptova drejt, Bideni nuk e donin brënda demokratëve dhe e kishin kuptuar që s'është kandidaturë e mirë për të fituar, por ama brënda tyre ka një luftë brënda lojë të fortë, po thua. Të po shohim tashmë. Dhe kjo besoj se në javët në vim do të bëhet edhe më e qartë, pavarësisht faktit që në sipërfaqe do të duket një mbështetje e fortë e Kamala Harrisit, por nën të duket se ka një luftë të heshtur mes klaneve demokrate. Interesante. Ndërkohë, le të themi ama që do të ishte egzotike si logjik. Flasim edhe pak nga ana vizive, sepse njerëzit nuk votojnë gjithmonë duke e njohur mirë politikën, po votojnë ndonjëherë edhe me emocione. Pra fakti që mund të jetë një zonjë afroamerikane në krye të një shteti siç mund të jetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mund të ketë nga ata që mund ta mendojnë Amerikën më pozitive, më si mamaja e madhe që mund të fillojë të ndikojë edhe në botë për paqen. Po si konkuron ky imazh atëherë me imazhin e një personi i cili thot fight, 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 pasi i është kryer edhe një alternativë, zonja, si mendon? Po sigurisht që është alternativë, dhe është alternativë e mirë, por po them ky imazh i zonje që përkujteset, që cilësohet ultraliberale, por në të njëjtën kohë ka po aq gafa sa që kishte presidenti Joe Biden, nuk njihet për ndonjë elokuencë teje të madhe, ka rekorde pozitive si kryet prokurore e Kalifornisë, por në krahun tjetër vetë brenda kampit të demokratëve apo të republikanëve, po ti shohësh kritikat që i bëjnë janë teje tash. Pra ka një polarizim të thellë dhe gjuha e përdorur është në vërtet, po të shohësh Mitt Romney apo kandidatët e tjerë që kanë qenë më parë nuk e kanë pasur këtë lloj gjuhe, është një lloj gjuhe që më shumë të republikanët janë ata që e kanë acaruar, akuzat janë shumë të forta. Gjuha ashpër po thua, gjuha ashpër kundrejt rivalit të saj apo gjuha ashpër kundrejt nuk e di grupeve të caktuara? Gjuha është për drejt rivalëve, por që më pas për kthehet edhe po. Pra, kur dy politikanë në nivel të lartë kanë debate të forta dhe gjuha është tetë ashpër, imagjino se çfarë ndodh pastaj në bazë. Por Kamala Harris nuk është politikane e klasit parë. Pra nuk po flasim politikanëve vijës së parë që kanë kohë që e dinë se çfarë. Pas Donald Trump nuk ishte dhe u bë president. Ishte një sipërmarrës i suksesshëm prej shumë vitesh, nuk ishte politikan fare race, nëse më ndajojmë kështu politikan race. Por u bë president i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Tashmë Kamala Harris ka një politikan racë për balë si Donald Trumpi, i cili kapitalizon 4 vjetë president, i cili kapitalizon leptemi edhe atentatin e dështuar që ju bëj, i cili kapitalizon një zëvëndës president që të Midlandi Amerikanë po të rast belë, si që quen Amerikanët është më i pëlqyeri, pra është një betej... Se përmëndë atentate? Kapitalizon edhe një element tjetër, se ishte interesant. Unë e pushoj luftën Rusi-Ukrainë në vetëm 24 orë, ka thënë. John Bolton i tha që ky është një budallik dhe John Bolton i tuni besoj më shumë se Trump. Okej, dakor. Redion, gjithsesi, a mund ta kuptojmë, doje një koment për këtë pjesë? Jo, për këtë të fundit jam 100% dakord, domethënë se është një budallik. Politika e jashtme amerikane fraktohet shumë herët edhe shumë më kujdes. Me një fjalë të vetme ti mund të marrësh zemrën e shumë amerikanëve. Trump ndoshta duan paqe. Njihet për këto thonje të guximshme dhe premtime të guximshme të cilat populiste.
le të thonë, trazojnë emocionet e njerëzve populiste, do ndërtoj murin, dhe Meksika do paguaj për të. Qartë. Pam që... Po mirë, kjo është një mënyrë për të thithur sa më shumë votues, edhe njerëz që do të votojnë. Tani, besoj, ajo që ka interesojnë gjithë ata që po ndjekin në këto momente Shqipëria Live dhe Top Channel, është se jemi shqiptarë, kudo që jemi, çfarë ndodh nëse zgjidhet Trump dhe çfarë ndodh nëse zgjidhet Harris për sa i përket politikës së jashtme të tyre, qarshi Shqipërisë eh, ose qarshi Ballkanit. Unë mendoj që në plan të parë mendoj se nuk është të paktën në vitin e parë nuk është se do të ketë ndonjë interes të madh për Ballkanin sepse Amerika është duke përpjekur me çështjet e veta, pra rivendosja e një qeverie të re nëse do të jetë Trump për president dhe vazhdimësia e politikës amerikane që ne kemi njohur deri tani për sa i përket Ballkanit Perëndimor, që nuk është një politik që le të themi e ka shokuar shumë status quo. Në rastin e Trumpit ama mendoj që mund të ketë në vijim një tentativë për ta rivendosur dialogun që ka qenë përpara midis Kosovës dhe Serbisë, e kemi parasysh këtu Grenelin, po. Debatë për shkëmbimin e territoreve. Mendoj se Trumpi gjatë viteve të tij. Pra do jetë pozitiv, se kur thua të rivendosur, zyrtarisht dialogu vazhdon mes Kosovës dhe Serbisë, pavarësisht se Kurti dhe Vučić nuk po takohen edhe. Nuk ka momentumin e duhur dhe është një dialog i fjetur, është për sfaqje. Pra, do jetë pozitiv, pra do rigjallërohet ky dialog, do ketë vendime të rëndësishme. Sigurisht që do të ketë. Mendoj që Trumpi dëshiron që të lërë një trashëgimi të presidencës së tij dhe një prej tyre ka qenë që un bëj dille, pra un jam zgjidhës i konfliktit. Mund të arrijë Trump njohjen e pavarësisë Kosovës nga Serbia? Un mendoj që sigurisht ajo do të jetë pjesë e një negociate dhe prandaj edhe mendoj tentativat që janë bërë përmes Grenellit me shkëmbime territori kanë qenë në këtë kuadër. Pra, un mund të mos zgjidh problemet e mëdha siç është Korea e Veriut, pavarësisht se kemi patur takimet, kalimin e kufirit etj etj apo me paqen pati gjatë asaj periudhe. Ama un mund të njihem si presidenti i cili i dha një zgjidhje për gjithmonë një konflikti që për botën edhe për Amerikën është një konflikt relativisht i vogël, që është ajo çështja e Kosovës në Serbi dhe i solëm një paqe dhe i hapëm rrugën drejt një integrimit të madh nëse i referohen gjithë Ballkanit, sepse pra është një fitore e vogël, element rrezues. Një trashëgimi e madhe që do të mbetej, le të themi, në emër të Trumpit. Dhe mendoj se këtë ka patur qëllim edhe në 4 vjetë e para. Çka nuk kupton që presidenca Trump do ishte më e mirë për Kosovën veçanërisht dhe për Ballkanin në një farë mënyrë. Unë nuk e din se çfarë do të sillte negociata në kuptimin finale, pra në kuptimin do të humbiste Kosova apo do të humbiste Serbia në atë. Ajo që mund të them është që unë mendoj se Trumpi e ka, do ta kishte si një objektiv të vetëm personal, pra që të lindte një trashëgimi të tillë dhe mjafton që kemi një marrëveshje në fund fare në Tryezë, e cila është e njohur nga të gjitha palët, dhe kjo është ajo për cilën ai do të ishte i kënaqur, le të themi. Qartë. Sebastian e mendon njësoj? Faktikisht është në parim kështu si gjithë të regioni, kjo që ndronë, sepse kemi parë një investim personal të presidentit apo të kabinetit presidentit,